Ndodhemi në punishten e Albës dhe Tomit në Tiranë. Ata bëjnë punën më të veçantë ndoshta në kryeqytet, gjithçka e bazuar në punimet me duart e tyre. Për të njohur më shumë e historinë e tyre, do të jetë Alba dhe Tomi që do na rrëfejnë më shumë. Kur ka nisur puna juaj? Atëherë, ne kemi filluar në 2020-ën, gjatë kohës pandemisë. Filluam fillimisht në ambientet e shtëpisë. Kur bota u izolua si asnjëherë më parë, dy bashkëshortët, Alba dhe Tomi, brenda mureve të shtëpisë të tyre, nisën të prodhonin fillimisht sapun në mënyrë artizanale dhe më pas qirinj. Punuam me pjesën e formulimit të sapunëve, kemi bërë disa lloje sapunësh. Më pas filluam pas disa muajsh prodhimit të sapunit, kemi filluar edhe prodhimin e qirinjve. Duke e parë që gjithë ky dyll blete po hidhesh, i thash një ditë, "Moj Alba, sigurt ta bënim qirinë e këtë se si që bënde dikur, do me thënë, në shpite vjetra që përdonin dyllin e bletës për qiri." 36 vjeçari me profesion financiar nuk e kishte imaginuar se një ditë do të prodhonte qirinj me dyll. Qirinjtë e mi janë relaksi pas shifrave, do me thënë është një gjë shumë relaksuse, nga që mua më pëlqen shumë të punoj me livandon, edhe livando ka të jep atë relaksin e vetë. Për 35 vjeçaren, kjo punë është më pranë profesionit të saj si farmaciste. Madje ajo edhe ka ndjekur specializime dhe prodhon vetë në mënyrë artizanale produkte për kujdesin e lëkurës. Për një farmaciste nuk ka ndonjë diferencë shumë të madhe, okay, janë produkte që i prodhoj vetë, nuk janë produkte të cilat i tregtoj si në farmaci, por që lidhet ngushtë me profesionin tim. Ta përzihem sa më mirë të mundur, që të mund ta hedhim pa bërë në një dëm, përdorim erën, po. Në këtë mënyrë merë dhe format e dura që po. Ju të qirë mund të përdorim lloj-lloj formash. Ne kemi zgjedhur për lehtësi, do me thënë, këto format që janë kavanoza. Një qëri do të pak të në dy ditë jetë gati, ndërsa sekreti që ndronë tek ndezja e ti. Kjo do minimalisht do 3-4 orë, derisa të ngri e gjitha. Pastaj, para se të ndizet, do 48 orë që të bëhet lidhja e vajrave esencial me dyllin e sojës. Në vështirësi për të gjetur enët ku vendosen qirinjt për t'u dhënë formën, nisën të prodhojnë edhe këto të fundit në mënyrë artizanale. Kjo është një gotë që ne kemi bërë. Ena është një material që quhet jasmonite. Është paka shumë si qimento. Alba dhe Tomi janë dy të rinë të arrirë në profesionet e tyre përkatëse, ndërsa vendosën të ndjekin pasionin, duke besuar se me punë dhe punët arrihet gjithçka. Pa tjetër që edhe në Shqipëri mund të bësh edhe gjëra shumë të bukura dhe mund të ndjekësh dhe pasionin të tua. I kthyer në Shqipëri në moshën 28 vjeçare, pas çrek shekullin e emigrim, Tomi ka një mesazh për bashkëpunëshatarët e tij. Nguri i rënd vend në vet.